Në mund jam prej shokë. Një lidhje familjare, nuk e kivish me anë të rritur. Nuk kam lidhje familjare, as me zotin Mustafa, po jemi të një fshati. Do me thënë me origjinë. Se me kryeministrin s'ki, jemi sigur. Jemi sigur. Më di që e tani na bërë pikpytje të mare. Po, legitime. Mund ta kem familjar të lartë, po nuk e kam të afër familjar. Mund ta kem familjar të lartë, po nuk e kam familjar me cilin kam lidhje. A dente a ki një lidhje familjare, po më interesant. Jo nuk e di. Po pse po thu mund ta kem pra? Mund ta kem, se nuk e di se Kosova është vend i vogël, sikur ta pjesëtar të AKI që mund dinjë. Po mund pas më familjar. Klar. Po mund të bësh. Nuk e besoj se je deçanit, unë s'kam lidhje familjare. Po megjithatë kam një motër të martuar, atë kështu që. Po ti nuk e përjashton se keni lidhje familjare me kryeministrin. Për teksoj, për teksoj. Është shumë e rëndësishme. Mendoj që unë kam dëgjuar vetë Dardalin në një tjetër televizion. Edhe një herë po të pyes për kredibilitetin e fjalës publike. A ke lidhje familjare me kryeministrin? Mund ta kem, mund ta kem. Diçka familjare të lartë, se nuk e kam të afërt sa për ta mbështetur. Vetëm zona right në studio ka sekond. Për ta mbështetur. Unë thash mund ta kem. A kupton kredibilitetin e fjalës tonë publike, Fatime? Thash mund ta kem. Diçka të lartë që nuk është kesh me pas me pas shok, më shumë se të familjare. Nuk e bën diferencën. Fjala jote publike. Unë nuk e mbështes një njeri pse ka familjar. Unë mund ta kem një vllaj parti politike, po nuk e mbështes. Po pse na mashtrove se kanë rregullon? Nuk është kemi me pas me gjithë respektin unë familjare konsideroj familjen e ngushtë time, me cilët kam raporte të ngushta, i takoj lidhje familjare me gjerë, me njerëz të cilët nuk i takoj, nuk flas, nuk kam raporte të afërta, nuk e konsideroj zotërin. Po se komën e problem që ka lidhje, problemi është që e mohoj. Diçka këtë parë. Na rajti publikisht, pse duan mi besu dikujt? Nuk të rajta publikisht se kanë, unë thash mund ta kem familjar të lartë me cilin. Sa nuk e kam. A thash mund ta kem. Ftoj kanal dhe në rrugën e tapet. Sa nuk e kam. Edhe mund ta kem. Jo, nuk thamë mund ta kem. Si ndjeni? Jo, nuk është kjo korrekte. Po tash nuk e kam sepse nuk ka kohë. 3 herë, jo 3, po. Edhe nuk e kam. Po. Tha dhe si jam në ndjeni edhe mund ta kem familjar të lartë. Jo, vetëm pas pore më hoj që e kam. Po, po thon në sensin që unë e konsideroj familje nuk e kam. Po. Çka është familja atë? Se ta kemi marrë me vllaj, familja vish vllaja apo motra? Jo, te unë jo. Është edhe axha, është edhe daja, janë njerëz me cilët un kam raporte. Po, nuk mundesh mi pas familje. Kam raporte hyrje dalje me ta edhe një. Me kryeministrin unë nuk e kam këtë raport. Fakti që jam shef të bëhet një inkriminim. Se ti shumë më thon po e kam. Po e ka, po... Po gjithë se s'është me rëndë, vetëm pak, se s'është me rëndë si kjo të futemi në personale, po me rëndë si është ta... S'është personale, kjo është rrjo, fjalla publike, për qëtërim. Se mund të afjetë dhe... Se s'është krim me bas, asë në sërë të publike. Zëra Fatim, besoj e qartësuam tani, po, po nuk e mendoj që po kjo. Le të mbesim tek ajo çfarë po bëhet si debat në atë çfarë. Po te insistimi për Dejonën, unë kam dëgjuar vetë Dardani para disa ditësh në një medium tjetër ku e flet për konsideratën që ka për Dejonën edhe për punën e saj. Për punën e saj. Për të kësaj unë sa mbështetja jam për Dejonën që se kam takuar. Ata shënë dola burimi informacioni tëm shkruan Dejona. Ma ne mërë kështu se jetu bojë. Kushka që ma afer aty, kushka që në Dardan. Për të kësaj nuk e besoj që dikush ka që të ma afer dhe një nështë edhe më mirë. Zona Fatime. Beqë dhe një sekund. Arsua pëse unë mështes Dejonën, nuk vjen për shka kredive familjare se ajo vjen nga Shqipria nëse zgaboj, po për faktin që është një grua dhe po sulmohet ka që në opinionin publik.